ti qik. Kjo? Si e të mdole hajrit? Pësoj nana, na dikon nuk me gjithë? Po dohet, po dohet, kur të vjen koha, e besa ves me këqyrë dika tjetër, e. Ja, ja. Kështë ja po punaj e ku gjajës, ma shumë i të punu vatë se anë. Uj, bia jem, po shka po thu më jashto? Pa qysh mës me thonë në babë, te ma shumë i të këpud vitin, aj, si ke, si s'ke. Ty besen, s'ka ka puna t'i njërë. Qysh ja, qysh ja. Nisen, sot po duhet me pas shumë, mija i sotit po lip shumë, ashtë s'ka shpi për me kry. Se s'ka orë sot, s'ka u trenuaj, mi njëherë. Huj, kalzova edhe qikës, pëndu këtë dhe juvre njëherë ku më kalzu gje. Po? Që aj, ka orë, veç mu njoftu me to, me po venin pak, edhe më ka një mu djali një, 2-3 sahat, ma shumë s'ka punu, heq. Se, tërfur kitë ja kishtë të bishtin, që pe livdar të ka shumë. Kush ja ka fi bishtin? Qaj, pas dhija, shakë. Po joj bishtin, në shta fond gati i bishtit, anaj ka me ndora ti. Ka me ndora, po lebe bom se nuk lijet, sona këtu trojtë. Joj, le, se une në rishit. Ja, la të... Unë për qatë hake ku mora, qatë argotin me orbi punu këto, ku të vjenin reqa, hajt. Shau kam pik, s'ko shpi, ku shka me jetu me to, ple me ajm kima, edhe pik. E shka i të malu këto? Që të kum njës pak një farqibet vogël për bibe? Po, kujna i t'ja malu e lon këtë qibe. Që, se dyshë, që të shë. Po më duket, po ma mu shmenën, mi thonë, për në meshka të shpije. E qyshën, a mos më martu kora? Pa, si la të ta mos më martu kora, po dush me gjithë qysharene, dush me gjithë një njërit mirë, jo, që s'ka shpija, zbuk me hongore e rëktare. Ka dal, ka dal. Oh, sotima. Po qika, për një me kia?